Richard, dhe i ndavën të 18, ne do jemi 90% të liruar. E vetmja gjë që mbetet shqetësim është transporti publik me autobus apo me furgona, sidomos ndër qytetas, po dhe në qytet. Po shikojmë akoma të gjejmë një formulë kompromisi lidhur me këtë. Nuk e di mende se si mund jetë, ndërkohë që gjithë pjesa tjetër faktikisht të shirohet ndjeshëm. Kuptohet duke evituar grumbullimet me më shumë se 10 persona tjetër. Pra në këtë aspekt, do jemi tërsisht të ekspozuar. Prandaj duhet kemi një intensitet më të madh në komunikim me njerëzit dhe një intensitet më të madh në sensibilizim. Do të rresh në edhe, si është situata në vijën e zjarrit?